Pini pak uthull molle para gjumit. Ja për çfarë do ju shërbej. Konsumi i uthullës së mollës të olluar në ujë është një mënyrë efektive për të trajtuar probleme të ndryshme duke përfshirë problemet me tretjen. Aftësia e trupit të tresit duhet ushqimin e konsumuar ju çon në tepritës të acidit, fryrje, vjellje, kapslëk dhe pagjumësi. Lehtëson obezitetin. Konsumi i uthullës së mollës ju ndihmon të luftoni yndyrën dhe ju ndihmon të ndjeni të ngopur për shkak të terapisë së pirjes së saj. Ndihmon në heqjen e dhjamit të barkut. Shtoni një lugë çaji uthullmolle në një gotë me ujë dhe pini të ngrohtë. Pini nga kjo përzierje përpara se të shkoni për të fjetur për të lehtësuar problemet e zonave të barkut. Është e mirë edhe kundër sheqerit të lartë. Ajo nxit ndjeshmërinë e insulinës së trupit dhe ul nivelin e sheqernave duke parandaluar kështu edhe lukatjet e tij. Ju duhet të pini gjithmonë të tretur në një gotë me ujë edhe në mbrëmje përpara gjumit. Sipas Healthy Food House, nuk duhet ta teproni me përdorimin e saj. 1 deri në 2 lugë të tretura në ujë janë më se të mjaftueshme për të marrë përfitimet.